Pavarësisht reagimeve të një ditë më parë, burimet e Alsat publikisht konfirmojnë informacionet e publikuara për paregullsi në Universitetin Nën Tereza. Sipas inspektorit të arsimit Gjorgji Ailievski, në inspektimin e fundit të jashtëzakonshëm në qershor të vitit 2017, është konstatuar se Universiteti Nën Tereza ka filluar me punë dhe ka regjistruar student pa akreditim të programeve studimore. Akreditimi dhe vendimi i përkohshëm për të kanë ardhur disa muaj pas regjistrimit të studentëve. Pa fituar akreditim dhe vendim të përkohshëm jam bërë mjaft paregullsi, gjë që mund të them se është diçka organizuar edhe nga institucionet e tjera. Edhe sot të kësaj dite, aty kemi ushtrues detyre dekan të cilët akoma nuk janë zgjedhur dekan. Përzgjedhja e rektorit është po ashtu jo legjitime sepse ka pasur konkurs të brendshëm, ndërkohë që dihet sipas ligjit se si bëhen konkurset publike. Në senatin e universitetit ishte një person që aspak nuk ishte i punësuar në universitet si ligjërues në fakultete. Inspektori thotë se në atë kohë senati nuk ka pasur asnjë student si përfaqësues. Ilievski personalisht gjatë inspektimit në teren ka konstatuar paregullësit dhe shkelje që janë bërë nga ana e komisionit tam në zgjedhjen e bashkimit Rizit profesor in ordinar. Komisioni am zgjodhi bashkimit Rizin për profesorin ordinar, më herët i punësuar në Universitetin e Tetovës si profesor in ordinar. Nga mbikëqyrjet dhe konstatimet që i kemi bërë më herët të lartë përmendurit, i është marrë titulli profesor in ordinar dhe docent. Kjo nuk kupton se janë bërë manipulime nga ana e vetë universitetit, ku në kohën për gjithë këto u njoftua dhe rektori. Edhe pse këtë e dinte rektori dhe profesori bashkimi Drizi nuk ndërmorën asgjë. Ne u detyruam të dorëzojmë padi kundërvajtëse për edhe penale. I Drizi një ditë më parë ka reaguar në rrjetet sociale për këto informacione duke i konsideruar si shpifje. Megjithatë ai sot nuk deshi të prononcohet për Alsat, por tha se do të jetë i hapur të flasë më vonë. Inspektori i arsimit Ilievski deklaron se që nga viti i kaluar dhe deri tani, në UNT është kryer një kontroll tjetër inspektues ku është konstatuar se një pjesë e paregullësive të lartë përmendura janë menjanuar, por pjesa më e madhe akoma jo. Megjithatë ai shton se institucioni përsëri duhet të mbajë përgjegjësi ligjore për shkeljet e bëra më herët. Nëse duam që Maqedonia të ecë përpara dhe të arrijmë të paktën vendet e Ballkanit, duhet patjetër të rishqyrtohen të gjitha aktivitetet, akreditimet dhe të bëhen vetë evaluimet dhe vlerësimet. Ilievski propozon që në disa universitete puna e të cilve është kontestuese, përveç inspektimit të rregullt të bëhet edhe inspektimi koordinuar me inspektoratin e punës dhe atë financiar.